todos os dias música, assim, é todo dia, todo o ano. Daniel, que só escola, cara. Para te ouvir de artes, se dá-te ouvir, dá-te da música. Só escola, há música, não é? Se devia ser para todos. É como nisso ou é como nós? É como nisso, senhor, é muito, não é como nós. Nunca o compro. Ok. Cosa que só te pita para Castro? Castro, de forma aqui, não é que é? De bem ver, como. Ok. Cosa que só te pita para Castro? Aqui é manager. Pô, é como de olho na rolos, lhe donen. Acho Para xandesse-me, lhe donen. Parte lhe donen, lá vem tanto mal. É para Pizza lhe xandesse-me. donen. A geria, mala. Lá vem a mala que. Ok. Cosa que só te pita para Castro? Castro. Ku kanë qenë pushimet më të shtrenjta që ke bërë ndonjëherë dhe në çfarë vendi? Castro, eu para eu tregon diçka drejt. Nava blok, vina shumica këngëtorëve vina e Mahollës, shumica, sidomos në vetri, por kose kena pas kuçë të shtrejta. Tash besoj si vjet se kanë më kon dikon mirë, deri tash i kem kalu në Shqipni, në Turki, nuk jem kon. Kam investuar në muzikë më shumë, nuk ka se i kom pas kushtet me shku në vene shumë shtrejta. Deri para ca vite, do të tregu kështë të drejtë, mos me rajt njerës. Ta është janë mundësit më të mira, ta është e shofëm. Ok. Cosa que te pita para Castro? Sa lekë ke shpenzuar të videoklipi më shtrejnë që ti ke bërë në njëherë? Se ti ke bërë shumë videoklip. Po, Allah, pas nuk kom dogo dishka e mirë me folë që to se... Jo, tani po mirë më, ta marrin me shropë, se ti nuk eshte e tu thënë i gjë, tani është gjë e ditme që ti ke arxhur lekët e videoklipi. Kanë shku dhe 10.000 euro një videoklip. 10.000 euro. Kjo nuk është se je duke unë burë, oj, që gjasë me 10.000 euro. Videoklipi shkon në shumë. Për ata që s'po du me, që si mënyre po du me ju tregu se nuk është diçka për më mburë, për ndodhë që shkanë dhe 10.000 euro një klip. Tarë më nashta ka me ndodhë, ka me shku edhe ma shumë, nuk e ditë ashtë. Kanë janë ndodhë ma pak. Okej, okay. Kozak të pyte pa Castro, cilë ke shokun më të ngusht? Qa bënë e vaj? Jo, Bigi. Granit. Okej. I klasës Okay. po. Kozak të pyte pa Castro, Castro, me kë do bëje bashkëpunim pa u menduar dy herë? Ta bëra çfarë këtë pyetjen, por nuk e ngjova se ç'kishim internet çfarë. Bigi ne kësha bo një shokin ta. Pa minutë e. Pas për dojë. Dhe ai është Dhe ishtë këngëtar dha? Ja, jo. Me shumicën, kozak, njerës që më përcjellin mu më njofin e din që s'kom pas kur dhe risot probleme me Po këngëtar. vaj, ti e këngëtar i mirë, ti normale që bashkëpunon me këtë do. A ke parasysh? Se kur je këngëtar me sukses dhe i mirë, bashkëpunon me këtë do. Kurse kur nuk u bon, të taj qaj duen këtë. Shëtoj, me këtë menim e cënë. A ke pasisht, se dhe ti s'mund bësh do të bashkëpunim me një këngëtar që është cop-cop, se si tani, do prishësh karrierën? Në kom, po flasë për natë që jenë atasht të kohës që natë të përnu, po në më shumë kom punë të mirë, me shumicën kaloj mirë, për këngëtarëve problemë, shumë pas me asë një këngëtarë dhe risot, si kom gucë, në ashta me ditë, asë që më kanë gucë, edhe qa. Të që me këta tjertë, bablok, me ketë bashkëpunoj, me ketë nuk presë për shemëll me diskutu shumë, me shumicën, po kur të na vje momenti të akohëm, flasim, nuk është se nuk s'kisha bo me dikana. Qa të të robi o vla. Okej, okay. Kozak të pyte pa Castro. Castro, qëfar mendimi ke për Melindën si këngëtare? Ashtë Melinda ka shumë punchline atë fort muzikë, ka dhe venë shumë do tekstet mira, ka do goditje të forta në këngë, që ajo është mas interesante, të ajo që më me vequnë diçka si artiste, ka punchline atë mirë shumë muzikë. Kozak thot po për Encën. Edhe Enca është e mirë. Çfarë mendimi ke për Encën? Mira është e jenë, e mirë është. Pse po një bashkëpunim me Encën? Me Encën e rrëpë të shbom. Enca mu më përqen shumë. Është një nga gotat që më përqen më shumë me Enca. Po, ja, po, Është shumë këntarë. e fortë Enca. Po nuk e di, nuk është aktive, më do këtë është shumë shumë kove të fundit.
Se di pse kara qetësi, enta, si ka mundësi, vla, pse mund bi, enta, në qetësi? Këtë du me ditë, jam shumë kurios. Koza, ka njerë kënë momente, se cilë njëri, pa vlok, ka dhe na këngëtor, tjena njerë si ke tjertë, dhe ty si moderator, ki momente që mërzitë. Jo, jo, vaj, unë du 50 emisione në ditë, nuk e kam hiqë problem. Po, amo, tashtë, kure ka pos një pjesë shumë të madhe tjetës bagje me hype madhe, sa në ka njerë kur kje dhe hype shumë të madhe, mund të dhe me të lodhë pak, edhe nuk është të tani, që do mas ata që kalojnë biznesë tjera, kozak, apo këpëtan, në është... Si veç atë dhe i, njoni, o kozak, thotë, si ka mundësi nuk lodhët noizi. Qa ti bëjë? Së të lodhët noizi, po nanë, i dënë lekët, i dënë punën edhe për nanë, që avo? Mas e të në dhe për qërë, të shi, e ka pasionu. Po, tash ma e ka pasionu. Oke, kozak, të pyte pak Kastron, po për unikatil, qëfar mendimi ke? Po për unikatilin, po për shë, jena rritë me muzikë tina. I mirë, zë unikatilin. Po jo i mirë, Allah, po atë gjigantë. Ske qaftu, a kuptan, unë nuk është se i kam gjune i kongë shumë për qenë, po jo të gjitha kongët e unikatilin për qenë, të më vërtetën, ca, ka një 2-3 kongë shumë, po jo të gjitha, më për qenë, ca. Për unikatilin, pregojt diçka, për unikatilin, kër kom fillu me muzik, e kom ditë se kam marrë kua, kër kom e kalu në intervista, sana dhe i kom përsil, shumë të nërota. O shumë këntari mirë, o shumë këntari mirë, unikatilin, po, për cilë shumë këngëtor, kër kam bojë intervista, e kam pytë për një katilin e sene, se dhe mos këta newcomers, kër kom fillu në me intervista, thesha kër të mpysin për një katilin, kom e thonë, ku shumë mënë e thonë një menim për një katilin, apo pëftanë, një katilin që ka bojë, nuk është pëzak se mënët me bojë gjithë kosh. Po fërën e vetë, se ta është normal është interneti e sene me një fotografi, taria, këtë në 70 milion bojë sejna për mes një fotografi se këna një oftë këtë. O vaj, unikatili është legendë. Noizi është noizi, bisha. Po noizi. Noizi është paketa. Ja është të dorim. Noizi o konë e po kere, edhe o konë... Kur doli noizi, ikë në bisha qatë. Kure erë noizi tani mas një kohë, o konë ndryshë se ka jetu edhe këto, ka pas koncertë, sa në ka mujtë për vetën e vetë, ka kalëzu shumë a shumë për vetës vetë. Edhe i ka të shiro këto vlo, mësëm shte me full tështë. Edhe e në të në thot njoni, noizi e boni. E boni me rëpë shvije. Dusha dush. Unë jam shumë pro, o vaj, mu kërmë një mu kush, unë e pranoj. Për shumë, zdoj gjëtë do të me i thënë tjetërit respekt, faliminerit. Apo jo vlo, se ti e vetë këngëtar. Ti ta një të marrës një mosh dikë, edhe thot jo. A të vjeni natë? Shola, që shamë e thonë. Okej. Kozak, të të pita pak Kastron, se e bënë vetë në emisionin të të përmenë. Tani, unë këngëtar dhe i përmenë këtit. Apo jo, vlajmë? Por na? Jo, thëjnë ca, vetëm pytje. Po unë këngëtar dhe ti përmenë, qa ti përmenë? Ko, Gjona Budaliqe. Kozak, të të pita pak Kastron. Kastron, në cilin vënd të Europës ke jetuar? Jo, me jetu, s'kom jetu, vështu, kalu, ka pak. Ma shumë jem kënë këtej ka Balkan, jo në të pjesët ma ofër Shqipënisë e Kosovës që nuk kom jetu. Dere tash kom jetu qëto në Gjilanë, Prishtinë, Tiranë, po vi ka njëherë, qështo. Oke, Kozak të të pyte pak Kastron, Kastro, a është e vërtet Kastro që ke bërë këngë për 5 minuta në studio? Ke hyë ke bërë direkt. Po, 5 minuta, se në bënë kërkurës, 3 minuta i ka instrumentale, a mu ka ndosë që për gjysore e këmë bënë muzikë. Tani, jo, jo, pa jo, 5 minuta fix, po, me një fjalë që e ke bënë kërkurë, shpejt, vlaj, ke shku, ke maru punë. Për shemë, kërë e ku këngën 200 km në ore, të e punu instrumentale, që të edhe u bo finali instrumentale, u lëshu edhe njerë, të është të refrenë në nëmoj me thonë se e këmë bënë për 10 sekundë, am ka ardhë, shpejt, është të. Po, ndodhë një, pa aja është një moment, nuk është muzika kur ti do me bo muzikë, muzika vetë kur do në aja ti me bo, nuk është të e zgjellë momentin. Oke, Kozak thot një unë i pyte pak për Marinin, po Marini si duke si këngëtar. Shumë i mirë, po që është. Shumë i mirë.
Kozak thot pyet e pak dhe për Finem dhe Solo, si duket Finem dhe Solo? Të mirë edhe këta janë shumë, edhe unë nuk e di, në Shqipëri tash mas noizit edhe stresit, nuk e nuk njofëm do këtë edhe shumë pos Marinit edhe Finemit me Solo, nuk se di dhe tjera këngëtar, për shembull që ka. E, është edhe kë djali, që e këna këtë kongë në Audi. Edhe kë e këmë po, të është. Ma të lale, po, se arrova emi. A, ma këngë të arsh, dhe, po, dhe i këndonë, po. Ka ronë sy, dhe, të është. Po, ma, po, normal me vëllaj, e, po, se, pa jam vëllaj, se që punë kam unë. Po, më këna dhe i. Po. E, këta, të në atë e re, që janë në Shqipëri. Është edhe Mos Dela, vëllaj. Po, Mos Dela është prej anës Delash, është dhe vaj Delash i me rëgjie. është i fort në në modë. A ke pa kërja vë Delash. Rëgjë është i ma për rëgjie. Më përse shumë, mosi. Po, ta më këngë, është ta mosi frances. Ka një stel shumë dhe qantë. Jo, edhe ty vajm ti kam gju kongët, më rëpë shpije, je super këntari mirë. Je me kohën o vlajin, a ke parasysh, me të përqy publiku, me të përqy njerëzit, a ke parasysh, je me kohën. Unë e tash, jo për shumë asianca, ja. Unë e tash dishka, unë muzikën bu shumë atë, që 2 vjetë e kom seriosa dhe shosë e biznes, tash, du mi përqy kohës, unë, du me hecë, ku koni sukses shumë, dhe qa, jo vlaj, unë thënë vërtetën, jo se du me të bëjë shefin, po seriosisht je super këngëtari mirë. Unë për erdi nga pasi gjuhë kongët. Oke. O Kozak, thot pyte pak çfarë mendimi ka për Mosin. Delash. Është Delashra. Falem për Mosin. E ka një stil shumë veçantë. Tamam francezve. Mu më pëlqen që unë ingoj shumë francez dhe i forë dhe vësh është. Kozak, thot pyte pak për Feron. Po për Feron, vajnë. Qa mendimi ke? Feron e kom edhe jaran. Jena për një qytetit e kom shumë shokë mirë. Pero është shumë talent. Ka rapak, Fero, ishte shumë i kërë. Rapak. A, Fero, Fero, ishte super, ishte mirë, Fero. Po mirë, mënoj që është halovë, allo. Jo, kara shumë. Po, tashtë. Ka qenë, u bo dikur, vaj, suflisë dhe Fero, rëpë të shvizë. U bo shumë i fortër. Jo, me kuptim, jo, Ferron, respekt edhe për Ferron, ose nuk jam person që përta s'kesh për asë një vlajim tu, po. Po ka qenë shumë fort, po ka ronë, ti e tja thena të vërtetën, e vërtetë, ashe vërtetë, vërtetë, ka qenë shumë i fort. Shpesoj, e shumë, me apet qështu, që shokone a ljama fort, po, mëj me thonë se shumë talent, e këmë shumë shokë mirë edhe. Jo, talent, është më bunë, nuk themi ne që është talent, vlajim. Ka është shumë projekte të furta që mi ka të regu në studio, të është për momentin nuk është jashtë venit, sa kërë kërë. Jo, prit vajtë.